Po, ajo që that pak më herë zoti Ukshini, pra, që çështja e urës së ibrit lidhet me asociacionin dhe më pas me ndarjen e Kosovës me bekimin e Bashkimit Evropian. Po, ndëgjo, Bruna, se edhe një gazetar një ditë më bërë që Bashkimi Evropian dhe partnerën tërkëmtar përthën që Kosova ka sovranitet, ka integritet. Mos harrojmë, edhe Bosna është pjesë e OKB-s dhe kufit e saj janë të pandryshuar. Problemi është që edhe në Bosne, edhe në Kosovë tani, po të ndohet të kryot Bosneve që shkry me Daytonin. Ndarja e mbrenshme nga njerën është edhe më rrezikshme, sepse e defunksionalizon funksionimin e shtetit të Kosovës. Dhe unë mendoj, nga perspektiva ime, kjo nuk tingëllon shumë diplomatike, por unë jam i detyruar me gjitha të them. Unë mendoj që ka një mirëkuptim në çarqet e djathta evropiane, të cilat janë pak edhe, si të thush, anti-islamiste, dhe narracioni i Serbisë nga qershori vitit 99 ka qenë që Kosova është një rrezik, është një korridor nga Bosna, në Sandžaku e Këndej, të një korridori të ashtu quajtur të gjelbërt. Kanë lujt me këtë lojë. Dhe unë kam përshtypjen që disa qarqe evropiane janë të interesuara që kjo pjesë të jetë zonë influencës serbe, gjoja për ta shkëput këtë farë lidhjen. Por ne nuk e kemi pas kur hallin, as në Meherët, as në kohën në Rrugëvës, as në kohën në UÇK-s, as tani, që të krijojmë farëlidhje me Sandžakun ose me Bosnën, sepse ne nuk ka qenë kauza jonë as njëherë fetare, por ka qenë nacionale. Dhe unë mendoj që janë shumë elemente. Janë dallimet kulturore, janë dallimet fetare, janë paragjykimet që ekzistojnë te disa çarqe të djathta. Nuk jam që po i them për herë të parë, i kam dëgjuar, i kam lexuar, dhe unë mendoj vetëm kjo ka zgjidhje. Ka logjik për ta shpjeguar, sepse unë nuk e besoj që besoni ju që një rajon sa Rogozhina dhe Kavaja mund të krahasohet me rivalitetin që ka pas Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Bashkimin Sovjetik te muri i Berlinit. Dhe kjo urë nuk mund të jetë më e fortë se muri i Berlinit. Është Pësh pak qartë. që shërofe, Po, mirë. edhe disha këtë. Po. Unë mendoj që po përdor bashkësia ndërkombëtare edhe një taktikë të lodhjes ndaj neve, që ta krijon përshtypjen edhe gjeneral të reja, shikoni, Kosova nuk është shtet i përfunduar, Serbia është shumë e fuqishme, prandaj ju duni të bëni kompromise. Por unë mendoj që kompromisi më i keq dhe më i dhëmshëm i Kosovës, të cilin po e paguon është gjykata speciale. Prandaj unë mendoj që nga këtu unë mendoj që nuk duhet bëhet asnjë lëshim me tutje, sepse ai që është në diplomacinë ajo paguan Kosova. Çfarë do lëshimi që bën tutje, rrezikon ekzistencën e shtetit të Kosovës. Po.